Evolucioni vijon. Nga 16 shtatori nis një rrugëtim i ri mediatik për Ora News. Tashmë në transmetim si televizion generalist nën logon e Radio Televizionit Ora. Jo vetëm lajme, vizioni i ri. Programacioni plot për çdo grup mosh, gjithçka në interes të publikut. Argëtim dhe informim, talk show, spektakël, seriale televizive, telenovela, programe aktualiteti, politike, ekonomie, kulture, arti dhe sporti. Një investim i ri në format unik, gazetar, moderator dhe imazhe të dashura për publikun. Protagonistët e ngjarjeve të ditës, historitë personale, investigimet, jeta sociale, shëndeti, stili, moda, udhëtimet dhe gjithçka doni nga ekrani juaj, do t'i gjeni tek Radio Televizioni Ora, sepse do t'i jetë ora për të gjithë. Por surprizat e një sezoni të ri nuk mbarojnë këtu. Ora News, televizioni më i ndjekur informativ, do t'i jetë sërish në transmetim, por tashmë aty ku për vite me radhë ju ka shoqëruar Channel One. Lajmi i fundit, ngjarjet e ditës nga vendi e bota, zhvillimet në kohë reale, lidhjet direkte me vendngjarjet më të rëndësishme, do të vinë në televizionin e parë për lajmin e fundit Ora News. Dhe për të mos humbur asnjë çast lidhjen me gjithçka ndodh rreth e larg jush, në valët e Radio Orës në 96.7 MHz gjeni informacionin dhe argëtimin që do t'ju bëjë shoqëri për gjatë 24 orëve. Që nga nisja e ditës, një paketë plot mediatike do të jetë në dispozicionin tuaj, free në platformën Digital në kanalet 44 me orën dhe 47 me Ora News, kudo që flitet shqip, në çdo qytet e kontinent edhe në live stream. Kjo është paketa mediatike e të gjithë familjes që mund të ndiqet nga kudo prej 16 shtatorit. Gjithçka për ju, sepse çdo moment është ora juaj.